tillë hipotetike, prap mundet qeveria gjithsesi kryeministri me kapitalizu elektoralisht se janë ndaj vesh fojnë opozitës gjithsesi kuvendit që nuk po bën obstruksione në rritjen e pagave. Po vetëm që i bie, nuk po i bën zgjidhje qytetarëve, po shikon situata për të lënë faj opozitës. Jo, nuk mundemi me kriju na këtë situatë për arsye se jo mos krijoj këtë situatë. Kjo është një vendim jashtë letë, shumë. Se krijova, hipotetizova. Da, e hipotetiz. Jo, zoti Gjermani, jo, nuk është, a di që është tash në Kosovë fatkesisht na mësu për çdo gjë antiligjore, antikushtetuese, jashtë letshme. Dgjoj, sot qeveria, më sa kemi parë, ka përfunduar draft buxhetin e vitit 2025. Edhe me syri në atë draft buxhet parashihet ka paralajmëruar nesër do ta bëj. Po. Edhe ai draft buxhet është ligj, edhe kuvendi e miraton, duhet me miratu. Kështu që është mbrana kornizës ligjore sepse është ligj për buxhetin që miraton kuvendi në ligjin e Kosovës. Jo, ligji i pagave është ligji tjetër ligj, nuk është ligji për buxhetin. Buxheti i rrit për buxhetin, pagat. Na jemi mësuar në Kosovë, edhe qeverin dorheqje, të na kanë dhënë 2019 qeveria dorheqje, është karkuar me i garrit pagat. Zoti Roçi. Kam dëgjuar këtë ditë që 2010-ën ka pas 5 ditë para zgjedhjeve në rrit pagat. Po tregon se nuk është tragjike, a do të thonë jo, jo, nuk është tragjike. Ka 9 ditë para zgjedhjeve. Vetë tragjike, jo 5 po 9. Standardi. Tragjike, kjo që tha kolegu Labinat, që tha më herë do kryq ky standardi tash. Po ne po të natyrisht qeverit, partitë politike janë për mi kapitalizuar këtu. Këtu nuk kemi të fol për qeveria ndryshimin shpirtërore. Ne nuk po shohim ndryshim. As nga kjo se veri. Jo, jo, veç pak. Jo, ka ndryshim. Jo, ndryshimi është thelësor sepse rritjen po e bën me buxhet. Me lish me buxhet. Po, dallon kjo. Nuk po ta bën ty. Veç pak, dallon kjo. Pas ditë para zgjedhjeve. Sot ja shani po thotë jo. Jo, veç pak. Dallon rritja. Sot ja shani nëse më pajzur, sikur thash shkelje ligjore, çysh është? Ligji për buxhet shkelje ligjore. Jo, veç një sekond. Nuk thashën e ligji për buxhet është shkelje ligjore. Dosh mi kuptu gjë. Jo, rritja. Rritja pagave është shkelje ligjore. Jo, jo, jo. Kur ajo parashë ligjin për buxhet. Mos e bastarda fjalimin tim. Jo, se bastarda. Jo, e bastardove. Jo, jo. Ë, unë e thash, nëse qeveria e rrit ka të drejtë me rrit vlerën e koeficientit, dëgjam mirë. Vlera e koeficientit është 110 euro. Ai mundet me bë me ligj për buxhetin 150, 200. Ka të drejtë thash. Njësinë e koeficientit me vendimin që ka marrë sot, është kundërleshëm, sepse njësia e koeficientit rritet vetëm me ndryshimin e ligjit për paga. Koeficientet janë të integruar në aneksin e ligjit për paga. Nuk mundet me u rrit me ligj për buxhetin, po ta kish rrit koeficientin, atëherë kishim thonë ndryshe. Po edhe puna e koeficientit, a është në rregull, siç është duke u zbatuar në Kosovë, prapë mendoj që nuk është në rregull. Edhe me u bën 150 edhe 160 nuk është në rregull. Sepse nëse ne e masim inflacionin, i cili ka qenë prej vitit 2020 deri tani, nëse bëhet në aspektin e përllogaritjes për bërë, del se dikun 60% ka inflacion. Ndërsa nuk ka rritje të pagave fare për 4 vite, dhe është jetra... 3 herë ka thënë Kurti e pa me dhe në story se janë rrit pagat. Nuk janë rrit pagat, është vendem që është i ashtlitshëm. Në prapë e thamë edhe që ndrejnë brapa. Në thani publikisht, betin. Nëse kur janë zgjedhjet bën me rritë më falë, nëse bën me rritë pagat, atëherë ka mirë për elektoratën me imponu, çdo vit me pas zgjedhje. nëse kjo, për në kemi një qeveri që ka premtu që është ndryshe, nuk do të jetë sikur ata përpara. Mirë, janë kanë qarkulluar sot edhe në rrjetet sociale shumë edhe dy deklarata të dhëna nga kryeministri Kurti, por edhe nga ministri i financave sot atë botë.